Allahun dhul gjelal gjithë një falenderojmë, dhe vetëm prej ti ndim dhe falje të mirë filt, gjithmonë kërkojmë. E falenderojmë Zotin, sa janështë i pari pa fillim, dhe është i fundit i pa mbarim. E falenderojmë Zotin dhul gjelal, sa a jep jetë, a i merë jetë, a i përcakton gjini, e a jep furnizim. I madhe Allah, nga gjutë, zemrat dhe veprat e tona, je i falenderuar gjithmonë, po me thekst veçant në këtë moment gjumaje të falenderojmë i madhe Allah dhul gjelal që kem bjell dhe instalu në zemrat e tona imanin e pastër për ty. Iman që jep shije jetës ton, punës ton, veprimtaris ton, dynjas ton, e jemi të bindur i madhe Allah se do t'i japësh edhe ahiretit ton. Të falenderojmë i madhe Allah dhul gjelal, që na i pastrove zemra tona nga çdo inat, zili, urrejtje, dashaketësi, e na i kembush për plot, dashuri, respekt, mirë kuptim, falje, humanizëm e tolerancë. Të falenderojmë i madhe Allah, që nga libri, nga leximi, nuk në ndonë, dhe i kembush koka tona për plot një huri të pastërta, pozitive, progresive, produktive, për ne, për familjen tonë, për shoqërinë tonë, për kombin, për fetë, dhe për mbar njerëzimin për dynja dhe për ahiret. Të falenderojmë i madhe Allah që na dhurove prind, që na dhurove bashkëshorte, që na dhurove evlad, e në që na furnizon në çdo ditë dhe në çdo natë, edhe kur ndoshta nuk jemi dhe aq meritor. Për shëndetje selamat qofshin për njerion më të mirë të ruzullit toksor, për doktorin e njerëzis, për ambasadorin e këti në qieli, për mësusin e njerëzis, për njerion më paqësor të gjitha kohrave, për njerion që gjuha ti, kur nuk ofendoj njeri, duke përfshi bashkëshortën dhe familjen e ti, për njerion që dora ti kur nuk u ngret ndaj as kujt, duke përfshi bashkëshortën dhe familjen e ti, ndaj dashurit e me vëllëzër dhe ju motra, ky është Allahu, ky është profeti, ky është Kurani, ky është Islami, dhe i këtill duhet të rrugtoj muslimani. Dashurit e me, nga temat e tona të ndryshme, mundohemi që të prekim çdo sferë ku njeriu ka nevojë, ka ndikim, duhet të ashtrinj autoritetin dhe ndikimin e ti. Po mbi të gjitha, duhet të formoj dhe edukoj vetë vetën e ti parimisht. Edhe sot, filloj me atë që njëri nga filozofët e mdhej ka thonë, me ndi dhimbjen tane, tregon se je i gjallë. Mirë po kur ta ndjesh dhimbjen e tjetrit, tregon se je njeri. Njerëzimi sot në përgjithësi, ka nevoj të ashtoj këtë ndjenjen e dhimbjes për të tjerët, atëherë tregon se je besimtari mirë, je advëtari mirë dhe je njeri mirë. Në këtë pikë duhet të qëndroj stoikisht dhe asë njëherë mos të dalë besimtari pikrish do të të fetari. Të oshurit e mi, kriteri parë i një shoqërie të zhvilluar është pikpamja asoj shoqërie për njeriun. Qysh e shef ajo shoqëri njeriun? Me qëfar vlera e she dhe vlerëson faktorin në njeri? Dhe të drejta që ja jep njeriu, njeriut, a ja jep mbi bazat e nacionalitetit, mbi bazat e përkatësive fetare, mbi bazën e një pozitet të caktuar geografike apo racore, në qëfar niveli dhe në qëfar kondi a e shiqan do thot njerion. Dhe për këtë arsye, si t'ja nis me i dhanë të drejta njeriut mbi bazën e diçkafit, dije se aty është tendenca e parë për ta shkatërru faktorin njeri. Andaj njeriu meriton me të drejtë
Dhe me qëllim kemi ngjallë këto tema që do të flasmi, se për të drejtat e njeriut me kompetencën më të madhe ka fol vetë Zoti Dhul Gjelal në Kur'anin famadh. Dhe na hoxhallarët, ne fetarët, do t'i rrahmi këto tema për vlerën e njeriut. Mos t'i ndëgjojmë vetëm nga të tjerët, po të bëhemi edhe ne faktor për t'i paraqit drejtat e njeriut. Njeriu meriton të drejta vetëm sa është njeri. Allahu Dhul Gjelal në Kur'anin famadh ka thonë: "Wa laqad karramna bani Adam." Me vërtet na e kemi nderu birin e Ademit, e kemi nderu njeriun. Zoti po thotë kam nderu pavarësisht përkatësinë e tina, pavarësisht ngjyrën e tina, formën e tina, pozitën gjeografike ku jeton dhe vepran, e kemi nderu njerion në shoms, në përgjithësi. Kurani përsëri thot, njerion po e bëj më këmbës në tokë. Allahu Dhul Gjelal po thot njerion po e krijoj për me ndërtu sistemin e jetës, dynjon. Zoti njeriut ja ka dhënë primatin e të qenurit zëvendës, ndërtuës i jetës në tokë. Kjo është faktor shumë i madh dhe duhet nderohet dhe të respektohet. Dashurit e mi, feja njeriun gjithmonë e ka trajtuar dhe e trajton me dinitet. Në esencë, feja njeriun synon t'ja jap dhe t'ja ngres dinitetin njerëzor. E kemi një shembull nga historia islame brillante. Qysh në fillet e para Allahu e urdhnoi me lajkët iblisin për me i rënë sejdë azrat e Ademit. E ai u distancu dhe tha: "Unë jam më i mirë se ky. Mu më ke kriju nga zjarri. Unë jam më i mirë se ky." Dhe refuzoj për me i ranë dhe thot në sejshde. Allahu e preashtoj prikrisht për shkak të dinitetit që nuk ja nderoj dhe nuk e respektoj. Dhe në moment kur nuk ta nderosh dhe respektosh dinitetin e njeriut, je i përjashtum edhe nga mëshira e Zotit. Kur vjen momenti që iblisi me i bo sejshde Ademit, a i ndahët dhe nuk i bëri sejdë. Në momentin e parë, kur një njeri fillon me besu se është më i mirë se tjetri, fillon diskriminimi, fillon përbuzja, fillon nënçmimi. Kur fillon dhe bindet se unë jam më i mirë se tjetri, në racë, në pamje, në prejardhje, fillon këto me kuptu angazhimin e ti për përpjekje personale për të nxjerrë vetën në pa dhe për t'i nënshmu dhe degradu të tjerat. Dashurit e mi, sot njerëzit nuk e respektojnë tjetrin sepse besojnë se unë jam më i mirë se kë. Këto janë shkëndijat e para të mendje madhësijës. E profeti Muhammed alayhi salatu wassalam thot: "Çka është mendje madhësia?" Kur u shpyet, thot: "Me mohu të vërtetën dhe me i nënçmuar njerëzit." Kto fillon do thot mendje madhësia. Dashurit e mi, çdo detyrë fetare në esencë e ka një gjë: në ngritjen e njerëzit, dinitetin e tij. Kjo është esenca e fejës. Pse feja na thot se shahidi nuk pastrohet, shahidi nuk qefinoset, shahidi ka shumë do thot përparësit kësaj dynjaje, sepse ai shahid loku është përpjekje për me vdek për dinitet, thojnë ulemaja, dhe të vdes është për me mbrojt pragun e shtëpis, për me mbrojt nderin dhe dinitetin, për me mbrojt familjen dhe për me mbrojt kauzën që ti i besën, aso e dhe është drejt legjitime e jotja,
Allahut ngrit në kësi grada, s'ki nevojti me u pastru, as me u qefinosën, mirë po ti shkën drejt e tek i madhi Allah Gjellëshan u, me shumë privilegje dhe bagazhe dhe veçori të ndryshme, që ata kanë lakmija dhe profetët e Zotit Gjellëshan u e Gjellëgjelal u. Andaj Zotit Dhul Gjellal dignitetit, gjithmonë i jep përparësi. Kondita e dytë, njeri ju është qenje lirë. Na nuk jemi robota. Mas provani me i robru njerëzit. Njerëzve ndimani ju dhe jep një mundësi alternative. Duheni ata me undi, apo duhen ata me undi të lirë dhe me pas alternativ të zgjedhjes. Zotin ai ka tregu një dalim interesant në mes me lajkeve dhe njeriut. Me lajket nuk kanë alternativ. Zotin nuk ju ka dhonë alternativ. E pranojnë urdhnin dhe ata me njëherë ekzekutojnë urdhrin. Allahu ka thonë, la ja'sun Allahe me emerahum, o je faalune me ju merun. Nuk i bojnë asni mëkat Zotit Dhul Gjelal dhe i ekzekutojnë urnat e Zotit Dhul Gjelal me pikri, për pikri pa i diskutu do të thot fare. Njeri ju është qenje e lirë. Zotit i thot falo, a i ka njerë falet, ka njerë s'falet. Zotit i thot besë, a i me dashtë edhe nuk besën. Na disa quhemi dhe ngrejsmi gjesht e dorë, pse nuk po besën, kurse Zotit ka thonë, do thotë në Kuran, la i krahe fit din, nuk ka dhonë në fej. Dhe më ka pëlqy pa mas, një shembul, i një personit të quajtur me emnin Thumame. Në kohën e profetit Muhammed, është cilësu ky njeri si rebel i rrugëve, i ka pengu njerëzit në rrugë, ju kanë zirë telashe, vjedhje, thyrje, fshehje, opje, rrugve, kaje të ndryshme e të ngjajshme. E kanë marë dhe e kanë lidhë. Dhe e kanë pru në para burgem, po i thamu në kështu kushtimisht, që ishte ai lloj burgu aty në xhamin e profetit Muhammed a.s. Profeti 5 herë në ditë që hyke në xhami, i sjellte ati diqë. Shkojke ullke dhe bisedojke me të, e përshëndetke, me zini i kametin, dalke dhe e falke namazin. Tri dit, mas tret ditve, e lirujnë. A i del, edhe del nga xhamia dikun diso kilometra, te burimi i par i ujit pastruhët. Merë abdes dhe kthehet e profeti Muhammed në namaz, në kohën e namazit tjetër, dhe shqipton shahadetin. E shqipton shahadetin dhe befasohen krejt masa, disa e pyesin dhe i thojnë, o njeri, pse nuk e shqiptove shahadetin sa ishe këto? Tha e shqip për një arsye, se ky njeri më bindi me veprat e ti, me sjelljen e tina, me edukatën dhe me vlerësimin si njeri one, po unë jam gabimtar, gjunaqar, mirë po ky gjithmonë ma ka dhënë nderin dhe respektin, e të qenërit njeri. Tha me shqiptu, unë tha u binda më njerë, me shqiptu shahadetin, krejt masa theshin për i tutës, s'ke pas ku me shku, për që të arsye ke shqiptu shahadetin. Dola me dhonë mesaj, masi ta marrë dënimin, jam pastru dhe kam ardhë, me i dhonë shembul njerëzimit mbarë, se shahadeti shqiptohet, kur je i lirë. Sepse, sepse shahadeti ka kuptimin e vetë duke qenë i lirë. Çdo imponim është i dëmshëm. Para me ndonë e dashurit e mi, kur disa me dhunë, me agresivitet, o bu, leni njerëzit lirë. Për këtë është ai diskursi, ai diskutimi që diskutohet e në ende perandoria osmane e ka përhapën islamin me force, gjëra do thot në gjajsh, o dashurit e mi, perandoria osmane autoritetin e vetë e ka shtri me force, po, shumë e vërtet, me lullet ty bën e pa shtrijen, me force e ka shtrijen, ama besimin, njerëzit individualisht e kanë pranu, pa fije dhune, sepse këtu kemi muslimane, jo musliman, ha? Pa fije dhune, autoritetin e vetë, po valla me force ka shty,
Edhe që të tjerë që përshkojnë në Afganistan, në Irak, në tybe me lule nuk përshkojnë. Autoritetin e vetë me lule nuk përshtrinë. Mirë po përshtrinë për mes mekanizmave tyre që i kanë. Mirë po besimi, la i krohe fidin, nuk ka dhunë në fe. Ndërkaq, hymja njerëzve në fe, është për mes dëshirës. Dhe duke respektu lirinë e njerëzve, dhe treta e fundit, mëshira dashurit e mi. Zoti punon me njeriun duke ja rujt dinitetin, lirinë dhe me mëshirë. Analizoni të gjitha gjallesat në tokë. Kret nuk e kanë atë që e ka njeriu. Njeriu është e vetmja krijesë që kokën e ka lartë. Në pjesën e sipërme të kërcelit tina, të trupit fiziku ti, kokën e ka lartë. Të gjitha krijesat e tjera e kanë ose horizontal, ose poshtë, diçka kanë, vetëm njeriu. Sepse kjo është me dinitet. Për pjetë e ka njeriu kokën. Këtu ju të regon edhe të regon njeriu dinitetin e ti. Me të drejt, Alija Izetbegovic, Allahu e mëshiruf, thët, Zotin a ka krijuar në këtë formë, që koka të jetë pjesa më e lartë e trupit të njeriut, për me na të regu që njeriu duhet me luftu gjithë shka, vetëm mës me ullë kokën, mës me u përull, mës me u krys, mës me shku zhag, sepse kjo nuk është e dinitet shme. Ata që shkojnë zhag, që ngritën për mes krusjeve, që ngritjen për mes gjërave të këtila, ata janë njerëz pa identitet. Ata nuk janë dhe të lirë. Ne gjithherë, kure hapim Kuranin, e hasmi fjallën e parë. Bismillahirrahmanirrahim. Me emnin e Allahut, mëshiruës, mëshirëbërës. Kulli du'u Allah, au du'u Rahman. Lutë në Allahun apo mëshiruësin. Nuk i ka ndo Allahu Dhul Gjelal. Për shëndetja jo në muslimanve, fton në mëshirë. Dhe është shumë interesant. Për shëndetja muslimanve është me karakter shumë dimenzional. Mirë po e ka një trekan që e lidhë. E shpesh do thot e neglizhojmë. Kër i thejmë një dikujna, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. A do dhe kur t'ju del një farara o bizi, o zoti ma. Edhe na fetarët e kemi bo këtë shpreje, Assalamu alaikum, shpreje mërtore. A, kur shkoj me po, dikoj, selam aleikum, aleikum, selam, selam aleikum. Kër këti fetarit një ditë në qitore, selam aleikum, o, është nuk jemi ndek. Se kjo e kuptën, do thot, selam jashtë për dekt. O, na fetarit jemi të dek fejen. Na fetarit jemi të vdek fejen. Tri kondita të shoqërisë muslimane. I ka selami. Paqen. Mas shumëti që ka njeri, ka nevoj për siguri. Selam, paq, siguri. E dyta, mëshirë. Selamu aleikum, wa rahme, mëshirë. Njerëzit kanë nevoj për mëshirë. Dhe bereka, zhvillim, progres, bereqet. Mas shumë ti kanë njerëzit për këtë. Andaj e dëshur dhe me krenari, thonë i dikuj, selamu aleikum, wa rahmetullahi wa barakatu, se i ti thonë, ej, nga onë, te, reputacion një, te em një, pasunia jote, familia jote, dëbomat, vizionet, planet e tua, janë sigurta. Nga onë, ki veç mëshirë. Nga onë, ki vetëm zhvillim, progres, edukim, avancim, kjo është selamu aleikum, që njeriu duhet ta përcjell në çdo kohë, në çdo vend dhe në çdo moment. Andaj dashurit e mi, respektoni njerëzit vetëm që janë njeri. Mos u ajep të drejtat dhe respektit, pse është i këtij vendit apo i kësaj përkatësie, apo i kësaj ngjyre apo pozite gjeografike, Allahu na përdor për hajër dhe për të mirë. Walhamdulillahi rabbil alamin.